Ky automjet ka ardhur nga Serbia, por për të hyrë në Kosovë, duhet të kaloj në për procedura tjera dhe jo të zakonshme. Nga sësi, këti automjeti po detyrohet që t'i ndërroj tabelat me mbishkrimin Republika e Serbisë dhe në vend të tyre të vendos tabelat të përkohshme të Republikës së Kosovës. Me një rast si ky gjatë SHN-s janë përballur të gjithë qytetarët serb që kanë hyrë në territorin e Kosovës. Forcat të shumta të policisë së Kosovës mëngjesin e SHN-s janë vendosur në veri të vendit për të mundësuar që zbatimi i masës së reciprocitetit me Serbinë sa i përket targave të automjeteve të shoqërohet me efikasitet, por një masë të tillë kanë kundërshtuar serbët lokal, të cilët kanë ndarur me kamionet e tyre dhe kanë bllokuar rrugët që çojnë në dy pikat kufitare, në Jarinj dhe Bërnjak. Të pak naqër me vendimin e institucioneve të Kosovës për vendosin e reciprocitetit, gjatë SHN-s serbët lokal kanë qëndruar në rrugë, duke vendosur makineri dhe automjetet e tyre private për të pamundësuar lëvizjen e automjeteve. Përveç tyre në kodrat për rreth janë parë edhe dy persona që kanë qëndruar gjatë gjithë kohës. Bashk me banorët serb në rrugë kanë qëndruar edhe përfaqësues të listës serbe. Kryetari i kësaj liste, Goran Rakić, njëherë është edhe ministër për kthim dhe komunitete, ka thënë se një vendim i tillë është shqetësues për qytetarët serb. Bisedimet nuk janë tavolinë suedeze të marrësh atë çka të pëlqen. Ky nuk është aksion, ky është reaksion. Populli është i friksuar. Kam tentuar të flas me Lajçak, por s'kemi marrur përgjigje. Jemi në kontakt me Beogradin. Por ministri i punëve të brendshme Gjelar Zveçla u ka bërë thirrje qytetarëve serb që të mos bllokojnë rrugët, derisa ka premtuar se do t'i kompenzojë dëmet që u shkaktojnë shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Ai ka thënë se situata në komunat veriore të vendit ka qenë e qetë dhe se vendosja e masës së reciprocitetit sipas tij është legjitime. Prandaj ne kemi vlerësuar se është momenti i fundit që edhe Republika e Kosovës të bëjë të njëjtën gjë, as më shumë e as më pak, dhe të realizojmë një drejt legjitime të shtetit ton dhe qytetarve tan, duke garantuar njëkohësisht lëvizje të lirë të qytetarve dhe mallrave. Përveç forcave të shumta të policisë së Kosovës ka pasur edhe njësite speciale të KFOR-it, të cilët kanë zhvilluar aktivitetet e tyre për monitorimin e situatës në komunat veriore të vendit dhe në dy pikat kufitare me Serbinë.